Çiftet shqiptare po lindin më pak fëmi dhe vitin e shkuar ato kanë në rënë dhe më shumë krasuar me 2017 me 6.3%. Rënja ka qëndjesh me lidhe dhe me faktin se shumë të rinë kanë braktisur vendin. Si pas Institutit e Statistikave gjatë 2018-ës kanë lindur 28.934 foshnja, se takon konumin të lindjeve të gjitha qarqit kanë pësuar një rënje në krasi me 2017-ën. Rënjen më të madhe në përqindje për 2018-ën e ka registruar qarku i korqës me 16.5%, kur nga i fjerit dhe vlorës dhe qarku i beratit me 10.2%. Gjithashtu është evidentuar dhe numri vdekjeve gjatë 12 muajve të vitit të shkuar, ku në total kanë ndëruar jet 21.804 persona, 1.9% më pak rasuar me 2017, përveç qarku të durë si datit të vlorës, ku numri vdekjeve është rritur respektivisht me 6.1% dhe 2.4%, instat raporton se në të gjitha qarqet e tjera, numri vdekjeve ka pësuar rënje. Qarku i Gjirokastrës ka rezultuar me vlerën më negative të shtesës natyrore të popullësisë, ku si pas statistikave vjetore, numri vdekjeve kalon me 217 atë të lindjeve. Pas datës një nar, ka ju në fuqi dhe vendimi qeveris, i cili përcakton se të gjitha nënat e fëmive të por sa lindur, dhe të përfitojnë bonusin e bebes, i cili është 20.000 lek për lindje në fëmija së parë, 80.000 lek për fëmijën e dytë dhe 120.000 lek për fëmijën e tretë. Ndaj në fund të viti do të kuptojmë nëse do joshen apo jo qiftet shqiptare nga bonusi për të shtuar populatën.